Përshëndetje dhe mirë se. Me pisi për. Po që ta kështu në Përshëndetje dhe mirë se vini në videon e radhës. Jemi tre kunatat tua, Nduena. Egla, Greta. Edhe të bëjmë lojën, tani do të gjejmë pyetje. Aha. Do të përgjigjemi pyetjeve të Eglës edhe të shohim se kush do fitoj, unë apo Greta. Tani të jap mikrofonin Eglës se të bëj çfarë dojna. Jeni gati? Po. Prova. Maj duart kështu se herën tjetër gabova duart lart. Për momentin. Kush është frika ime më e madhe? Përgjigju. Përgjigju. Të mbysësh. Mbytësh në det. Pse? Sepse të merret fryma për çik gjë. Klaustrofobia është që i merr gjitha. O, kësti se s'kujt më e dhanë. Po se ditë vet? Po, është e drejtë ajo që thot Greta, po jo sepse mytëm. Kam frikë nga thellësia. Marrja frymës. Ke frikë të ngelësh pa frymë. Të mbytësh, ajo është. Kur mbytësh në det, se ngel pa frymë. Okej. Kujt ja? Nuk Gretës, sepse klaustrofobia është më shumë kur në vend. Okej. Kurse vërtet, e frika ime më e madhe është nga fryma, se nuk është se mbytësh nga thellësia, mbytësh se Edhe ja pse nuk di me në. Herë, cili është këngëtari që unë mund ta dëgjoj in loop edhe asnjëherë mos lodhem? Asnjë mos lodhem, asnjë mos lodhem. Ti, kush e po? Edhe një herë. Po. Atëherë, cili është këngëtari që unë mund ta dëgjoj në loop dhe nuk do lodhem asnjëherë? No, nuk e kishe mbaruar. Prit. Po ti s'e ka asnjëherë, po. Po si mas meje Po, nuk e keni kishte pyetje mbaruar. ndryshme, keni përgjigje ndryshme. Vaj, ipja, vaj. Noizi. Elaj. Po. No, ta thove Noizi. Po mirë shoku Elaj. Tanta të do kisha thënë mos Noizi. Përgjigje saktë është e jo Elaj. Më duket se kam dënim. Kush është? Cila është seria ime e preferuar? Që unë luj meq. Kush e dha për kush e u bë? Ah, no, jam in dubbio. Una serie TV. Po ne e njohim? Po, po se di, e keni pas, keni pa, e që të Ah, e di, e di. Peaky Blinders. Ah, zot. Isha e ndame me dy pastaj. Kush ishte tjetër? Ma na, e, isha të menu Narcos, Për atë- tipo. E për maj thotë se si ditë. Nëse duhet zgjedh mes mos me mujt me pa asnjëherë një film ose mos me mujt me ngju asnjëherë një këngë. Cilë të zgjedh? Pse unë nuk arrim me pa kush e bë? Më duket tush e boni. Mirë. Ha. Mos me ngju një këngë. Tjetër janë. Mos me pa. Jo, mos me ngju këngë. E di që po thash ta Ah, ua, i më pa shpresët. Atëherë, cila është gjoja që bëj gjithmonë kur jam nervoze? Që ju e kuptoni, po. Da, e pa më jep mu ja. Ah, Ha, ha, thoj. Që ju e Sa kuptoni. ke ti katër? Se di. 4-1. Unë një kam. 4-1. 4-1 po. Ti cila do thoje? E thojt. Këtu rrini gati. Okej. Cila është fraza që e them gjithmonë pa e kuptu që e them? Janë shumë. Cila? Higher, hamdulillah. Hami zemra ime. Ma fjala apo fraza? Fjalë Qyqa mi gac. që unë e them pa e kuptu që e them. Ha. A ishte ha? E mbarove? Jo, prit. Prit se ka radhën në nduena. Ha. Po ha, me thashë. Ha. Jo. Higher. Cila është fraza, fjala, fraza që unë them gjithmonë mas një fjalie, edhe e them pa e kuptu që e them. Edhe ju më thoni gjithmonë, e, e, Po, kjo është e vështirë. No, për tushi no, mas është e kap. Faleminderit. No, no, nuk dorëzon. Po, po. Është frazë apo fjalë tani? Është një fjalë. Më shumë se një fjalë. apo? Është një fjalë që ragrupa shumë gjana. Ju thoni që pa pa Egla thot atë fjalën edhe e mbaron muhabetin. Që të bësh sot, Egël? E tutto. E ke unë mendosha këto hajra. Jo, Tam si ishte shqip. Ja, po unë të shi ne nuk është se. Jo, mirë, tani unë e marra pikën. Po, po, mirë, mirë. Të shi unë të ha, unë dëmila e them me vedije, po këta Pa, e, pa, e tutto e them pa. Pa, pa vedije. Vërtet, vërtet. Pak suspens. Pyetje e vështirë ishte. E vështirë se qa s'thu, bravo. Qa s'del nga goja ime. Atëherë, cili është udhëtimi që kina... Kuba. Gabim të dyja, minus. Bëj shpejt se ta kjo Po, gati e të kam. përgjigj. Udhëtimi që kina bo bashkë që më ka gëllë zemër. Jo, re dhe marrë. E disha që the që kina, thash. Ne. Sa Ina, se di unë jam të bo 4 me 3. E mora vetëm pak. Nëse do zgjedhja një aplikacion ta përdor për një vit, që unë një vit, për një vit do të përdor vetëm një aplikacion. Kush do ishte? TikTok. WhatsApp. Që ti me nejt i vit vetëm një një Nëse mi pët mundësia edhe thonë ti do zgjedhësh vetëm një aplikacion që mund ta përdorsh gjatë vitit, cila do zgjidhja? Unë mendoj se mm, A, unë them TikTok, se WhatsAppi do të rish gjithë ditën. Ja, unë mendoj se Egla është më shumë tip për Instagram. Okej. TikTok duhet ta dishe, pse se? Unë për vete jam për TikTok, prandaj e thash. Po sot fjalë E për di, ty, e po fjalë di, për po ty. thash ta provojmë që nuk e di. Shumë mirë. Bravo Tushi. Grazie, Lala. Që të zesk. Masi ta hash? E hëngër? Jo, isha thënë. E, ma sa pyetje Ina? 5 me 3. Nëse do fitoja lotarin, cila është gjëja e parë që do boja? Që do boja? Një udhëtim. Si shtëpinë e bleve prandaj. Se për ndryshe Se do infatti kisha anche io thënë avrei shtëpi, detto po. casa, però shtëpinë e bleve. Kjo është një çik më të futme ato, shë? Sepse A, çik më shpejt tani, je 3 orë ti mendosh gjitha. Po mendon edhe ti. Po po mendohem, po ti pastaj thu 3-4 edhe unë ngel kështu. E them këtë gjë shpesh, nëse do kisha 1 milion. Do kishe ndihmu familjarët. Do kishe sistemu dhe tjerët, pastaj më shumë vetë. E vërtet. Unë do thoja një shtëpi në det. Po ata do jo, po do me buzit. Sikur. Jo. Mrapa shtëpinë det, po. Okej. 6 me 4. E, shumë 10. Jo, po një. Edhe një. A, 6 me 3. Jo, Jam 4. jo, 3. Jam 3. Ishin 5 me 3 dhe 6 me 8. 8. 5 me 3 janë 8. Po unë prap 3 jam, ti je 6, unë jam 3. Një. Mungon një. Kjo është, nuk do e lexoj, kjo është kështu personale. Okej. Do qash? Kur fol për Tiagon, kur fol për Tiagon, cila është gjëja që më emocionon dhe unë qaj gjithmonë dhe ju më shikoni si vëllaqe. Merr frym kur bësh çdo lloj gjëje ti qa për t'jagën. Kur mendon kur do të rritet, gjitha fazat e jetës të Tiagos që do kaloj. Kjo më jep 5 pikë jo një. Në ndërkohë po më ishën si të pelata. Jeta ma. Po tani jemi mirë. shkoj. Të moshat ligën mami. Ja, të bëshat liga në lëdi. Ndërkohë që Egla po qana ne. I them jeta mamit, o ju dhe mamit tim. Mbyllë mikrofonin për Eglën. Tani jemi 6 me 4, si bëhet? Do bëj edhe pyetje tjetër. Okej. 6 me 4. Se i bie 10, prandaj. Po unë po çak po konkuroje? 6 me 4. E, munga vetëm dhe një. Okej. Dhe një. Sono bruttissima in questo video. No, si po ti je yll. Si kam Unë do qenë të heq atë si kam pjesë, do qenë bëj vetëm. ti je yll. Si kam qenë në me të bishtin për e kam pa vetën po Po mirë, ti s'ke të gjitha kështu. Prandaj që tham të dyja alhamdulillah edhe hajër. Jam e vetëdijshme. Jo, unë mendoj se kam humbur, se jemi 6 me 4. Ama me vërtet. Edhe, me edhe po e them pra, jemi 6 me 5. 5. Edhe po e fitove ti jemi 7 me 4. Ku do shkojmë? Deri në orën 7 këtu. Po do, unë vazhdoj, a? Se unë... Jo, fitova. Fitoj, Greta. Fitova, s'do. Anduelas! E, prit, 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 do të them vetëm një frazë. Kur ishte radha Anduenës, kjo zonja këtu fitoi, e gjeti gjitha përgjigjet. Erdhi momenti Anduenës, Anduena vari lesht. Hajde. Për qa? Pa fjala. Po, Ashtu. Për qa? A, për ju dyja. Po, të dyja, po. Që të bëjmë kësaj ne? E që të bëjmë? Që të bëjmë kësaj ne? Po njësoj edhe ajo të njofti ty dhe ti nuk e njofte atë. Na. Pri pik, Au. se ishte kështu shpejtësi. Po edhe Jo, unë jo, 10 dy 2. pika. Ma ke, 6 4, 2 pika janë. Do të bëjmë dhe këtë pjesë me njëjtin titull. Se në 7 të dy s'kemi. Që më të shkruajnë këtu? Dënim. Të shkruaj dënim. Dënim. No, si thuj chat GPT dënim. Të s'kuptosh shi. Ua e gjungjer e gjincë. E vetëm mos më bëni kështu që të këndoj, që të dal të bëj si këto kështu jashtë, si këto gjëra kështu. Po chat GPT nuk e njeh këtë, se një herë vetëm sot e ka përdorur. No. U shkruaj. Unë e kam një. Që fotën tjetër, që fotën e radhës që do publikoj në Instagram, mund të jetë për çdo lloj gjëje, foto ditëlindje, foto lindje, foto urime, do shkruaj atë që thon ne. Okej. Me gjëna me bo një sponsor kjo të kremit. Po çfarë? Ah, Tipo, unë di quelle frasi scontate, për shembull. Ato që shkru, Ato ato që shkruan dori si boomer. Po, një gjë të tillë, për shembull, jeta është një ose një carpe diem, këto just Ma gjeni se e shkruaj. Oppure family love, infinity. I love my family. Ah, sot e po vune foto për So, një story so. Okej, I love my Jo, family. jo, prit, jo, I love my family, po. Do ishte më bukur ajo që lexon. No, me piaceva quella. Vai. Dënimi për Anduenën. Për nuk do, Po mbaj mikrofonin. nuk do këndosh, Do kërcej. po do kërcesh pa muzik një minutë. Një minutë. Një minutë. Një minutë. Hajde. Po. Po je tallava tash. Këtu. Këtu këtu para. Hajde. Ose jam më kështu. Edhe pri. Disko, disko. Ama nuk bëj të Ah, no, no, no. Ano. Ku është timer? Një minutë. Si bëhet kjo? 2, 1, vazhdo. Ha. A ke në një lek me i bu? Ja, s'ka. Si jam zvlej lekja që si do tallavi këtu. Ja. Zvlej lek. Gocat të të dy vjeqe. Ja. Ja. Sa të... Ja, pinguinin. Mort, mort, ja, s'ja dori. S'ti që tjetër. A mbaroj minuti? Apo më knaqe A, e kishe ti? E, qa? 40? Ama në myllë se po i shkon kjo, mbaroj, mbaroj. Mbaroj sa. Okej, I okej. hyni qe vetë kësaj I pëlqeu. Prandaj. I Shumë pëlqeu. bukur, shumë bukur. E kalova? Po, E kalove, Për ju fare. Shkune, u tune, u bone. Unë nuk do kërcej më edhe Egla nuk do këndoj më. E vërtet ke vërtet. Nejse. Nejse, mbaroj, kaq ishte. Po një gjë e bukur është që kemi fituar të treja. Po, A e vërtet. se cila prej nesh ka fitu. Po. Një herë. Kur fitova? E vërtet, kur fitoj? Sa plazh. Ku je në ajër? Najer, najer. Pse më thon mua edhe kjo? E, kjo. Nëse unë jam e lumtur për faktin që gjithsekush fitoi, edhe unë e mendoja që mund të fitoja ke Greta dhe jo ke Egla. Mhm. Kurse ti a fute kot kur the që nuk do fitosh dhe fitove. Kurse ti kishe vetbesim? Që të thonë ke? Kishe vetbesim ke unë. Në fakt, po pse ke dur ta unë Kështu e kam gjithmonë. Ç'keni ju? Po ti pse Po ke më nxej çik, Unë jam, unë jam kaliente. Kaliente. Zonja dhe zotri, vini rrypin e sigurimit. Do fluturoj, 1, 2, 3, hap, e ti sot ka. Qa pa të premtu herën tjetër? Maroj. Stop. Stop. Ë, Shifemi në videon e radhës. Më ndjekni, bëni sikur jam në Buena. Më ndjekni, bëni follow, No, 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 komentoni. No, no, no. Shpresoj të më ndiqni. Shpresoj që kjo video do t'ju pëlqej dhe shihemi në videon e radhës. Hajër. Oh, hec. Ta kishe pas regla faqen dhe oh, hec. Jo, doja të them një gjë tjetër që dua të komentet që të na sugjeroni lojën e radhës që të bëjmë, sepse i kemi mbaruar ide për momentin. Tash edhe na vin, po po na dhat në një ide të komentet nuk do ishte keq. Edhe unë nuk flas kështu. Na. Si mriambe. Ej, njerëz, faleminderit ta marrë ju një herë këtë muhabet Marroj, shumë. po marroj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Që Faleminderit. Jo faleminderit, faleminderit shumë që na ndiqni me shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë që na ndiqni. Faleminderit. Më çan mbyll. Faleminderit shumë që na ndiqni me Hiku Qiriu. Faleminderit shumë që na ndiqni me kënaqësi. E na Ju dua shumë Sa keq. Shava dhe racët Sot më um, Pa lej fare Faleminderit shumë nga zemra Mua.